Izraeli ka kryer një sulm të ri tokësor në Jenin të bregut perëndimor. Mediat palestineze deklarojnë se trupat e shtetit hebre avancuan në drejtime të ndryshme, me mbështetjen e 80 autoblindave. Zonat të tëra janë pa energji elektrike dhe vet Jenini i izoluar. Mbrëmjen e së entes, mediat raportuan se 10 persona, përfshirë fëmi, ishin vrarë në një sulm error izraelit në Khan Yunis, në jug të ripit të Gazës. Një ditë më parë, Izraeli urdhëroi civilët në këtë qytet që të largoheshin. Nuk ka zona të sigurta në Gaza, qoftë në veri apo në jug, nuk ka. Njerëzve u është thënë të shkojnë nga veriu në jug, por në të vërtetë, një treta e njerëzve të vrarë kanë qenë në jug. Ndaj as jugu nuk është i sigurt, as komplekset e OKB-s nuk janë. Ndërkohë në spitalin Al-Shifa, trupat izraelite deklaruan zbulimin e një tuneli dhe armatimeve, edhe pse qendra e komandës Hamasit nuk është gjetur ende. Njësit ushtarake vijojnë kërkimet në kompleksin mjekësor, ku mjekët dhe pacientët vazhdojnë të qëndrojnë brenda. Në një nga godinat e ti, ushtarët gjetën trupin e një prej pengjeve të 7 tetorit.